Situata shqetësuese, situata ka cikle të veta, ka progres, ka regres, por si kurse raporti ju në ka evidentuar për 2 vite resht, varfëria është një fenomen e cili të vëndet e zhvilluara, që të vëndet në zhvillim, apo më pak të zhvilluara, nuk shpëtojnë do të kolaj. Të dhëna të regojnë të një prezencë të këti fenomeni dhe të përsa situate në shumë vëndet e Europës, sepse dhe raporti që tashmë për një tradit organizatës e dhe qëllërën për 2 vite resht të fiqet pikërisht të ndërgjësoj publikon, të ndërgjësoj të një marsit dhe që veri për kacje, se këtë fenomen vazhdojnë të jetë prezent, pa varsish ku shofshë në ato standartet e zhvillimit apo të dhënat ekonomike. Gjithmonë ka grupe të cilat jo domosdoshmërisht ecin me të njëjtin ritëm ose kanë jetojnë të njëjtën fëmijëri si grupet më të avantazhuara. Çfarë mund të themi për raportin të sjell në vëmendje? Çfarë mund të themi konkretisht për mirëqenien e fëmijëve shqiptar, Blerina? Ku jemi me mirëqenien?